presidentja von der në Prishtinë me procesin e dialogut. Për arsye se nëse ne na matemi ma me suksesin në dialog, në të cilin është gjithashtu përgjithësisht se Serbia, do të penalizohesh natyrisht në as, në aspektin e procesit apo rrugës së integrimit, do të mund të merrnim penalti të cilat ne nuk siç na kanë dhënë me masat, të cilat nuk ishin çështje e sjelljes ton, por ishte më shumë e veprim, mos veprimit apo veprimit për të keq të Serbisë ndaj Kosovës edhe përmes të grupeve ekstremiste që i kishte deri shumë vonë në Kosovë. Prandaj kjo mbetet të shihet se si do të jetë kjo çësia. Unë e shoh se uh, edhe Serbis, po edhe këti sërb, më tonë, këtë leadershipi serb, domethënë kët adresim po i ngushtohet rrethi, uh, sjelljet lëvizjet dhe mesazhet edhe vendeve anëtare të, të NATO-s, por edhe vendeve të Bashkimit Evropian për jashtë Hungarin, uh, duket se tashmë kanë treguar një uh, ngopje me tolerancën që i është bërë Serbis deri më tash e fundit dhe shumë e rëndësi është gjithashtu edhe letra e tjetra që i erdhi tash do në raport me Serbin nga uh, kryesuesit e uh, komisioneve parlamentare për punë të jashtme uh, dhe asambleve në varësisht se si e kanë organizimi për brenda në cilin u përfshi për herë të parë dhe Franca. Se deri më tash e kanë pasur Franca një status. një status më neutral në raport me kritikën ndaj Serbisë, por kësaj radhe edhe ata janë bashkë në gjithë në nënshkrimin cilin uh, ne e pam po letrën e përbashkët uh, që nuk mund të tolerohet kjo sjellje e Serbisë në vazhdimsi. Prandaj unë e shoh aspektin pozitiv për Kosovën,